Lubi Balluku u paraqit në skap, edhe kjo si punë kolegsh me atë gjuhën e Erion Velis doli, por u paraqit në skap për të dëgjuar akuzën. Akuza ishte pa barazi në tendera. Të kuptohemi, në pamje të parë kjo duket një akuzë për të ngletndisur, po të kemi parasysh vjedhjet, mëkatet, vilat e tjera të saj. Por, po të marrim parasysh anën tjetër, se në formulimin e kësaj akuze, prokurori i çështjes u kërcënuar në mënyrë kriminale nga anturazhi i Lubis, po edhe nga vetë Lubia, Ervin, që dele i thot prokurorit, mos më kshif me rroba gruaje, se unë i heq këto vishem si burrat. Keni pa Lubia me kobure? Po, kërcënohet direkt nga Edi Rama, cili e ti thot që guxon ti prekësh pasaportën zëvendës kryeministres së Republikës Shqipërisë. Një copë hajdute që nuk ka shoqen hajdutri në 113 vjet e fundit. Zëvendës kryeministres. E vërteta, të vërtetën e nxori lakuriq, si që dinim ne, njeriu më i afërt i Edi Ramës, në disa aspekte dhe shefi i tij, në disa marrëdhënie speciale, Baton Haxhia. Po tha, 50 milion avulluan, po ishte avullim gjeopolitik, duke përpjek të implikoni në këtë mënyrë presidentin e Turqisë. Nuk thot populli kot, po ndajte me qenë, pleshta do kesh. Po, se ishte gjeo, dhe geopolitiken e ka vetëm kryeministri. Të tjerët janë kota, janë gurshahu. Tani këtu të them dhe unë një gjë. Për hyrës vërtetës, jashtë përgjegjësies del asnjë, po geopolitikën e ka kryeministri, prap ju them. Këtu, Batoni me cilin s'mund pajtohem kur në 1000 gjëra, por në këtë rast ai ka rapiks. Po, e ka kryeministri, e ka geopolitikën. S'mund ta ketë ministri. Po. Pra, Edi Rama përdori geopolitikën për të grabitur 50 milion euro. Edhe keni parasysh, se është burimor, sa i gjithditën, me Ramën dhe njerëz të Ramës e kalon. Ndaj dhe zhvillimet brenda tyre janë shkërmoqëse. Dhe u bën më dramatike kur Rama mori vesh se Lubia në mesazhet e saj u thoshte varzëve se këto dhe ato janë për palloshin e gjatë. Çfarë gjuhë, po s'kam ç'i bëj.
do t'ja u them shqiptarëve ta marrin vesh se kjo është e vërtetë, absolute, janë në SMS dhe një maile. Kur del në dokumenta se kompania ka paguar udhëtime dhe qëndrimet e Edi Rams, Erviz Berberit, Lubi Ballukut, në një resort se çfarë ishte ai, në Athinë. Ku? Të gjithë qeverisë. Urdhroni. Pra, së fundi, Lubia nuk i tha vetëm Preçit që unë heq rrobat e gruas edhe vishem si burr. Në fakt e a tha dhe Rams, palloshit gjatë, në zyrë, në prani të dy dëshmitarve. Eksakt. Nuk jam qurraveci i bashkisë, tha unë. Po, ndaj dhe filloi në mënyrë të rrufeshme izolimi i saj digital, u fshin me shpejtësi të madhe miliona klikime, share, angazhime, poste e të tjerë. U bë një ekzekutim digital i Lubis, sa që në rrafshin digital ajo s'quhet më Lubi, po quhet Rahmetlie. Rahmetlie Balluku. Po, ju garantoj sa asgjë nuk e ndalon këtë proces. Por, për çdo opozitar, duhet të jetë shumë e qartë se Edi Rama është strumullari, është shtylla, është kolona e të gjitha këtyre vjedhjeve. Unë nuk them se çdo vjedhje është bërë nëpërmjet tij ose prej atij. Jo, po ka i gjë. Po u korruptua kryeministri, vjedhja bëhet masive.